Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka thirrur mbledhjen e kryesisë të shtunën në mbrëmje. Grupi punës për zgjedhjet i ka dhënë dorën e fundit një raporti të detajuar në varësi të problematikave dhe rezultateve negative e pozitive në çdo qendër votimi, fshatra dhe qytete të përfshira tashmë në 61 njësi vendore, 15 prej të cilave u fitua nga demokratët. Pritet që ky raport të parashtrohet për diskutim në mbledhjen e kryesisë, e cila do të përcaktojë dhe drejtimet e reagimit të forcës kryesore në opozitë pas rezultatit që pati në zgjedhjet e 21 qershorit, ku përfshihet edhe riorganizimi strukturave. Kalbeteje për procesin zgjedhor demokratët kanë dhe rikthimin e besimit të qytetarëve tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme, standarde të cilat nuk u konfirmuan për Shqipërinë në raportin e OSBE-Odirit. Paralelisht, Partia Demokratike po përgatit dhe alternativen me të cilën do të aspirojë rikthimin në pushtet. Departamentet, krerët e të cilve janë dhe antarë të kryesisë, kanë punuar për hartimin e programit në fushat respektive, ndërkohë që ai po konsultohet edhe me partitë si Motra, si CDU e kancelares Merkel, ndërkohë që një tur të afërt do të merret mendimi dhe qytetarve. Prej disa muajsh, Partia Demokratike ka folur dhe për një paketë shpëtimi për ekonominë, e cila ishte një ndër 5 prioritetet që mbledhja më parshme e kryesisë miratoi për veprimin e saj politik, krahas dekriminalizimit, dorëheqjeve të Tahirit dhe Metës, hetimit ndërkombëtar dhe rikthimit të standardeve të zgjedhjeve të lira.